nderuar kryeministër zotëria Kurti, nderuar kryetari i Komunës së Shërbimit zotëria Liu, nderuar ambasadori Walker, të nderuar ministra, zëvendës ministra, deputet, oficer të Forcës së Sigurisë të Kosovës, të nderuar ambasador të shteteve të akredituara në Kosovë, veteran, familjar të dëshmorëve veteranëve, të zonjave zotëri, mirë se erdhët në këtë ceremoni përkujtimore në 25 vjetorin e Masakrës së Reçakut. Më 15 janar të vitit 1999, ata pak banorë që nuk ishin larguar nga fshati Reçak i komunës së Shtimës, u zgjuan me krismat e automatikut që shqiper përkuese të zakonshme në atë kohë jo vetëm në këtë pjesë. 25 vjet më parë në Reçak, forcat policore dhe ushtarake serbe masakruan 45 civil shqiptar, duke i bërë kështu që kjo ngjarje të cilësohet në njëra ndër masakrat më të mëdha në Kosovë gjatë viteve 1990-1999. Masakrë e cilësoi atë që e pa me sy të tij vetëm një ditë pas ambasadori Walker, dhe pamjet e masakrës së Reçakut u shpërndan që ka ndejnë për botë, duke të rënditur opinionin dhe bën kështu që të rritet presioni ndërkombëtar mbi qeverinë serbe atë kohë dhe liderin e atëhershëm të Serbisë Slobodan Milošević. Sot, 25 vjet pas, jemi këtu për kujtuar ata që u krijuan vlerën e Kosovës dhe për të kërkuar drejtësi për gjenocidin që shteti serb krijoi në Kosovë gjatë vitit 1990-1999. Lejoni që të ftoj tani për një fjalë rasti, kryetarin e Komunës së Shtimës, doktor Qemereli. Shqipësia juaj, Presidenti i Republikës së Kosovës, zonja Sasson Satriu, kryeministra Kurti, kryetari i Kuvendit zoti Konjuca, të nderuar shqiptësi, diplomatë e ambasadorë në Republikën e Kosovës, i dashur, i nderuar dhe i respektuar mjet i Komunës së Shtimës dhe popullit të Kosovës, ambasadori zoti Walker, të nderuar familjarë të martirëve të Reçakut, të nderuara familje të dëshmorëve, invalidë e veteranë, ishte provë të ushtrisë ligjore të Kosovës, të nderuar deputet, anëtarë të qeverisë, përfaqësues institucional, qendror e lokal, të nderuar pranishëm, zonja dhe zotëri. Mirë se keni ardhur në këtë akademi përkujtimore, ku zbretëm nga Reçaku në nder të datës së shënuar jubilare të 100 shekullit të plotë nga dita e zëmë e Masakrës së Reçakut. 15 janari i para 25 viteve ishte datë dhe ngjarje vendimtare për goditjen e fundit që i shkreu Serbisë ëndrat e i apreu apetitin e egër për shparozën e popullit shqiptar në Kosovë. Reçaku pra ishte pika e kthesës që të merrin dhe mizorinë e gjenocidit e aparatit shtetëror, policor e ushtarak serb i bëri të dështojnë në qëllimin e errët që kishin për popullsinë tonë civile. Në Kosovë, Serbia i ka kryer më shumë se 400 masakra, ku secila nga ato është më e tmerrshme e më e rrezikshme se sa tjetra, por shikuar nga mënyra, përmasa e forma se si është kryer masakri i Reçakut në mëngjesin e hershëm të para 25 viteve, ka shumë çka që këtë ngjarje e bën të trisht e të dhimbshme deri në parushkrim. Terrori i asaj dite shërbeu si alarm për Miloševićin dhe misioni i verifikimit të SBE-s që udhëhiqej nga i respektuari ambasadori Walker, atë vepër e quajti krim të rënd kundër njerëzimit, duke i paraprirë një fushatë të gjerë reagimesh në bota demokratike deri në bombardimin e strukturave të regjimit kriminal të Miloševićit.
Qeveria e Kosovës dhe shteti i lirë demokratik që po e gëzojnë sot, u bëj mundur krahas vendosmërisë e rezistencës popullore në përbreza, ndihmës së çmuar të miqve tanë e sidomos gjakut të derdhur për liri, por padyshim gur i rënd i kthesës së madhe të historisë janë pikërisht në hartëret e Reçakut. Andaj Reçaku është burimi i ndjenjës së ndërgjegjës tonë kolektive që na mban të lidhur si rikujtim i çmimit të lartë që kemi paguar për të ardhmen deri këtu ku jemi. Reçaku është i paharrueshëm dhe çdo pikë gjaku e secilit prej 45 civilët e pamatosur e të pagrojtur që është ekzekutuar pa asnjë faj është thirrje për drejtësinë ende në mungesë që të veprojë sa më parë e të përballë kriminalet me aukët e tyre njerëzore. Reçaku duke qenë pikëllim që nuk shtjellet, është edhe krenari, njëkohësisht është edhe dëshmi që nuk humbet, nuk shuhet, s'mund mohohet e nuk mund harrohet. Prandaj, në këtë çerek nga masakra, drejtësi për viktimat e Reçakut dhe lavdi martërëve e dëshmorëve të tij. Faleminderit, ambasador Voker, ju faleminderit shumë. Faleminderit zgjedhje. Ngjarja e Reçakut cilësohet si moment që ndryshoi historinë e Kosovës, ani pse kishte tendenca dhe u cilësua nga politika sërbë në krye me presidentin Vučić si thriller. Ftoj tani për një fjalë rasti shkëlqësinë e saj, presidenten e Republikës Kosovës, zonën Vjosa Osmani Servojm. I nderuar kryetari i Kuvendit, zoti Konjufta, i nderuar kryeministër Kurti, shumë i nderuar mik i Kosovës ambasador Walker, të nderuar zëvendës kryeministra, ministra, përfaqësues të institucioneve të Republikës sonë, të nderuar ambasador e diplomat, i nderuar kryetar Aliu, të nderuara familje të viktimave të masakrës së Reçakut, të nderuar të mbijetuar të kësaj masakre, shumë të nderuar të pranishëm. Në përvjetorin e 25 të masakrës së Reçakut, jemi sërish këtu për t'i përkujtuar e nderuar të gjitha ata civil jeta të cilëve u rrëmbyen mizorisht nga regjimi serb me 15 janar të vitit 99. Jemi këtu sepse masakra e Reçakut është kujtesë e jona e përhershme për brutalitetin ndaj fëmijëve, grave e burrave, të cilët pësuan vetëm për shkak të përkatësisë së tyre, vetëm për shkak se ishin shqiptar. Por sot nuk jemi këtu vetëm për të kujtuar viktimat dhe për ta shprehur dhimbjen për ta. Jemi këtu mbi të gjitha për të kërkuar drejtësi. 15 janari vitit 99 tronditi themelet e ndërgjegjës njerëzore kudo në botën demokratike, sepse bota përjetoi një nga masakrat më të tmerrshme që ka ndodhur në Evropë në fund të shekullit të 20. Kjo masakër ka dëshmitarë të gjallë të cilët përjetuan llahtarinë e asaj dite. Përveç banorëve të mbijetuar, dëshmitë e të cilëve janë thelbësore, jo vetëm për kujtesën tonë historike, por edhe për zbardhjen e autorëve të krimit, kjo masakër pati edhe një krye dëshmitar, i cili ndodhet me ne edhe në këtë përvjetor, ambasadorin William Walker. Ngjarjen më të tërshtueshme në jetën e tij, ambasadori Walker, pa më dyshje dhe bazuar në atë që pa në kodrën e Bebushit, e cilësoi si masakër dhe krim kundër njerëzimit. Kjo dëshmi e fuqishme i dha ktesë gjithë përpjekjes sonë për liri kundër regjimit gjenocidal të Miloševićit. Kjo masakër dinamizoi diplomacinë botërore, e cila intensifikoi përpjekjet për ndalimin e barbarisë ndaj popullit shqiptar të Kosovës, e të njëjtën kohë fuqizoi edhe përpjekjet e vajzave e djemve të UÇK-s për lirinë e vendit. Sikurse atë ditë kur krimi në Reçak u cilësua si
krim kundër njerëzimit, sot kemi nevojë që ta themi vazhdimisht e kudo, se në këtë fshat të vogël, me histori të madhe, u vranë civil të pambrojtur e të paarmatosur. Ndaj thirrja për drejtësi për ta është në funksion të mbrojtjes të dinjitetit njerëzor të viktimave dhe të familjeve të tyre. Kërkimi i drejtësisë nuk është thjesht një kërkesë, është një detyrë e shenjtë që ka përcen kufit, ka përcen etnit dhe përkatësit politike. Familjet e të masakruarve të Reçakut, të cilët vazhdojnë të mbajnë barën e humbjes dhe dhimbjes së anëtarit të tyre, meritojnë që autorët e këtij krimi kundër njerëzimit të dalin para drejtësisë. Ata dhe shteti ynë janë në anën e së vërtetës. E kjo e vërtet është e përmbledhur më së miri në fjali e ambasadorit Walker. Në Reçak ka ndodhur krim kundër njerëzimit. Në Reçak edhe një herë, sikurse edhe në çdo masakër kundër civilëve në vendin tonë, është shpërfaqur qëllimi i regjimit atëhershëm serb për të shparusur popullin shqiptar në Kosovë. Thirrja për drejtësi riafirmon besimin tonë për triumfin e së vërtetës ndaj mizorisë, përgjegjësisë kundrejt pandërshkueshmërisë dhe njerëzorës kundër urrëties. Të nderuar të pranishëm, masakra e Reçakut, e cila është e mbushur me dhimbje të papërshkrueshme për familjet e viktimave dhe për gjithë popullin tonë, na kujton se liria dhe paqja ka pasur çmim jashtëzakonisht të lartë. Prandaj sot jemi këtu për të thënë të gjitha familjeve që kanë humbur më të dashurit e tyre, të masakruarit e Reçakut janë edhe familja jonë. Janë dhimbja jonë e përbashkët, janë dhimbja jonë e vazhdueshme. Familjet dhe të mbijetuarit shpërfaqin dinjitetin dhe kurajon e përballjes me këtë tragjedi, duke treguar shembull të guximit dhe qëndrueshmërisë njerëzore, gjithnjë duke kërkuar vetëm drejtësi. Faktet janë më të fuqishme se sa propaganda e vazhdueshme serbe. E vërteta është gjithnjë më e fuqishme se sa gënjeshtra. Ndaj për Reçakun ka vetëm një të vërtetë. Në 1999 civilët janë vrarë mizorisht nga një regjim gjenocidal, nga regjimi i Miloševićit. Kjo e vërtet ishte atëherë, kjo e vërtet është edhe sot dhe do të mbetet për herë të tillë në analet e historisë, pavarësisht se sa tenton ta mohojë regjimi vazhdimsi i Miloševićit, ai i Vučićit, i cili sot burgos e torturon edhe vetë serbët, të cilët e pranojnë këtë vërtet dhe vendosin lule mbi varret e fëmijëve të vrarë gjatë luftës. Prandaj Reçaku ka nevojë për drejtësi, sepse drejtësia është garanci që krime makabër si kjo mos të përsëriten më asnjëherë. Vetëm drejtësia i jap kuptim paqes dhe lirisë. Qoftë i paharruar kujtimi për të rënët në Reçak. Ju falenderit. Faleminderit zonja Presidente Osmani Satriu. Tanitoj për një fjalë rasti shkëlqësinë e tij Albin Kurti, kryeministër i Republikës së Kosovës. E nderuara Presidente e Republikës Kosovës, zonja Osmani Satriu, i nderuari kryetari i Kuvendit të Republikës Kosovës, zotëri Laukonjusa, i nderuari shumë i dashuri ambasadori Walker, të dashur familjar të vrarëve në masakrën e Reçakut, i nderuari Ram, i mbjetuari masakrës së Reçakut, e nderuara zëvendës kryeministre, zonja Donika Gërvallë-Shfarc, të ndëruar ministrat të kabinetit qeveritar, zëvendës ministra, deputet të Kuvendit të Republikës, përfaqësues e drejtues të institucioneve të Kosovës,
kryetarë të komunave, i nderuari kryetari i komunës së Shtimës, zotëri Xhemal Aliu, shkëlqësia ambasador dhe përfaqësues të tjerë diplomatik të vendeve partnere e mike në Republikën tonë, të nderuar pranishëm, zonja dhe zotëri, motra dhe vëllezër, si vjet në 2024, në mes të këtij viti në cilën sapo kemi hyrë, do të bëhet një çerek shekulli nga fundi i luftës së viteve 1998-1999, kur do ta shënojmë 25 vjetorin e çlirimit të Kosovës. Sikur Kosova u pushtua nga Serbia në 1912, vendi dhe populli i saj është mbajtur pa vullnetin e tyre në Serbi, deri në qershor të vitit 1999 kur u shlihua. Andaj, si viti 25 i pas luftës, viti 2024 përkatësisht gjysma e parë e këtij viti, do të jetë shënuar në përvjetor të masakrave të kryera nga Serbia mbi shqiptarët në Kosovë, si dhe me përkujtime të dëshmorëve të lirisë dhe betejave të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Në kronologjinë e historisë së masakrave të kryera nga Serbia me forcët e saj ushtarake, policore dhe paraushtarake mbi shqiptarët në vendin tonë, masakra e Reçakut është më e hershmja në kalendarin e vitit 1999. Atë vit, në një datë sikur e sotmja, pra në 15 janar, këtu në fshatin Reçak të Shtimës, forcat policore të Serbisë i vranë 45 civil shqiptar, mes të cilëve më i riu ishte Halim Beqiri, 14 vjeçar, kurse më i moshuari Abdyl Sejdiu, 99 vjeçar. Moshët e tyre, si mosha kufitare mes të vrarëve të kësaj masakre, tregojnë për viktimat dhe natyrën e këtij krimi të kryer gjatë luftës. 25 vite më parë, Serbia aktivizoi tërë aparatin e saj shtetëror, nga ushtria te mjekësia ligjore dhe nga media te propaganda shtetërore, për ta mjegulluar dhe mohuar masakrën e Reçakut, për ta fshehur krimin dhe për t'i mbrojtur kryerësit dhe urdhëruesit. Dhe dihet se kush ishte atëherë ministër i informacionit në qeverinë e Serbisë, Aleksandar Vučić. Atëherë nga pozita e ministrit të informacionit, kurse sot nga ajo e presidentit të Serbisë, ky njeri e ka mohuar në vazhdimsi këtë krim kundër njerëzimit të kryer nga shteti i Serbisë. Për masakra e Reçakut ka patur dhe ka lënë pas dëshmi dhe dëshmitar që dëshmojnë gjithë të vërtetën nga fillimi e deri në fund, nga shtëna e parë deri te përpjekja për fshehjen dhe justifikimin e krimit, nga trupi i banush kamerit me kokën e prerë dhe deri te kufomat e masakruara e gjymtuara në kodrën e Begushit. Masakra e Reçakut është dëshmuar nga banorët e Reçakut dhe të fshatrave tjera të Shtimës që u shpëtuan gjallë, teksa i panë me sytë e tyre krimet mbi familjarët dhe fëmijët e tyre. Masakra e Reçakut është dëshmuar nga ushtarët e UÇK-s të zonës operative të ndërtimës, që dhe me jetën e tyre e mbrojtën popullsinë civile dhe kufomat e të vrarëve nga 15 janari kur u vranë e deri me 11 shkurt kur u varrosën. Masakra e Reçakut është dëshmuar nga misioni verifikues në Kosovë i OSBE-s atë botë dhe nga kryesuesi i këtij misioni, ambasadori William Walker, që atë kohë deklaroi se ai çfarë kishte parë ai në Reçak ishte krim kundër njerëzimit. Masakra e Reçakut është dëshmuar nga shumë fotografi dhe video të realizuara nga gazetarë dhe fotoreporter vendor dhe ndërkombëtar, sikur Alban Bujari, Hazir Beka, Visar Kreziu, Elida Ramadani, Suleiman Klokoqi, Shaban Buza, Jeffrey Smith, Tom Walker, Melissa Eddy, Philippa Fletcher, Paul Watson e të tjerë. Masakra e Reçakut është dëshmuar nga ekipi finlandez i forenzikës, që u bëri autopsinë 45 kufomave, përkatësisht nga raporti i këtij ekipi dhe nga kryesuesja e tij, doktoresha Helena Randa, që dëshmoi në procesin kundër Slobodan Miloševićit në Tribunalin Penal Ndërkombëtar për Jugosllavinë në Hagë.
Masakra e Reçakut është dëshmuar nga familjarët e të vrarëve, banorët e Reçakut që panë dhe përjetuan gjitha tragjedi, disa prej të cilëve kanë dëshmuar për këtë edhe në gjykatën e Hagës gjithashtu. Masakra e Reçakut është dëshmuar nga doktori Vezir Bajrami, mjek në luftë, i ndjerë nga viti 2006. Masakra e Reçakut është dëshmuar nga ushtari i ushtrisë qendrore të Kosovës, Arlind Kuraziu, që jetoi i traumatizuar nga pamjet e kufomave derisa vdes në vitin 2014. Masakra e Reçakut është dëshmuar nga gjitha këto burime dhe njerëz, disa prej cilëve janë edhe sot këtu në Reçak. Masakra e Reçakut është dëshmuar si krim kundër njerëzimit para botës dhe para historisë. Për ta përforcuar dhe monumentalizuar kujtesën dhe trashëgiminë për masakrën e Reçakut, me 12 janar si vjet, pra 2024, Qeveria e Kosovës ka marrë vendim për themelimin e grupit punues për hartimin e detyrës projektuese të projektit për kompleksin memorial Masakra e Reçakut në Reçak të Shtimës. Të 11 anëtarët e këtij grupi punues, nga pozita të ndryshme institucionale, do ta kenë për detyrë të hartojnë një detyrë projektuese për projektin për kompleksin memorial Masakra e Reçakut, ashtu që në Reçak të ketë një kompleks të dinjitetshëm për kujtimin e masakrës. Të nderuar pranishëm, periudha kohore nga lufta e Kosovës deri si vjet, po shtrihet e po bëhet 25 vite, apo një qereshi. Kjo është një periudhë që plotëson distancën kohore të parësit nevojshme për pikpamje më të qarta dhe për reflektime më të thella mbi historinë e luftës së Kosovës. Ne duhet ta dimë nga konteksti me gjitha rrethanat dhe deri në detajet më të vogla gjithë çfarë ka ndodhur gjatë luftës së Kosovës. Për çdo vit, nga shkurti i vitit 1998 dhe akoma më herët nga viti 1997 si prelud i luftës, deri në qershor të vitit 1999, kur trupat e NATO-s hynë në Kosovë e forcat e Serbisë ekën në Kosovë. Populli i Kosovës, Republika e Kosovës, nuk i falin krimet e kryera nga Serbia gjatë luftës, as në Reçak dhe as kund tjetër. Një vit më parë, Prokuroria Speciale e Kosovës pati lëshuar fetarrestën ndërkombëtare për 18 të dyshuar serb, që dyshohen për pjesëmarrje në kryerjen e masakrës së Reçakut. Krimet e kryera gjatë luftës nuk vjetrohen asnjëherë, siç nuk mund të fshihen nga historia e shtetit të Serbisë që i kreu këto krime dhe nga historia e Kosovës dhe popullit të saj që i përjetoi me aq shumë dhimbje dhe i trashëgoi me kaq shumë humbje e vuajtje. I përjetshëm në kohë të kohëve qoftë kujtimi për të vrarët në masakrën e Reçakut. Ju falenderoj. Faleminderit, zotri kryeministër Kurti. Të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës dhe jo vetëm e dinë që zëri i William Walker, pra atë se çka pam në mëngjesin e 16 janarit të vitit 1999 në Reçak, bëri që bota demokratike të reagojë fuqishëm. Në deklarimin e parë të tij para mediave atë ditë, zotri Walker, si kryesorës së misionit verifikues në Kosovë, tha, citoj: "Paketësisht nuk kam fjalë për të shkruar indignatën time personale ose të gjitha atyre që ishin me mua në vendin e asaj që mund të quhet vetëm si një mizori e papërshkrueshme." Zotri William Walker, edhe këtë 15 janarësh në Kosovë dhe e ka ndëruar këtë ceremoni me prezencën e tij në 25 vjetorin e masakrës së Reçakut, ndaj me shumë kënaqësi e ftoj të marrë fjalë.
to open by saying hello to the four most prominent people in the room, the Prime Minister, Madam President, Speaker of the Parliament, the Mayor of Shindley. Every time I come to this memorial service, which is now 24 years I've been coming, the list of people who are in the audience who have to be identified as the Honorable has grown. In the first 18, 19, 20 years of memorial service to the massacre in Reçakut, this audience was almost entirely composed of the survivors from Reçakut, the families of the martyrs, and the people of the municipality of Shindley. It's only been about 4 or 5 years since the president of Kosovë first came to this ceremony. And now today we have everybody of importance in the government of Kosovë, and for that I'm very thankful. I think that signifies for me that with every year that passes, more people are aware of what happened in Reçakut, and more people are aware of what the meaning of Reçakut is. I am asked every time I come to Kosovë, every time I meet Albanians in the diaspora, every time I am welcomed to a stage to speak, I'm always asked, what does Reçakut represent to you? And I have several answers to that question. Obviously, there's the version that has been spoken to by the preceding speakers about what happened that day, the spark that it caused so that the world became aware of what was happening in Kosovë, what was the reality of Albanians living in Kosovë under the government in Belgrade, the administration of Mr. Milosevic. And of course that, for me, is an important part of what Reçakut represents to me. But today I have a different thing that I want to talk about, and that is what Reçakut represents in terms of Kosovo, the Republic of Kosovo today. I look around the audience and I assume that most of you are over the years of 30, say, and you can remember what life was like in Kosovo pre-1998, pre-1999. And here you are today living in a Kosovo that is so incredibly different from what that reality pre-1998 was. What it meant to be an Albanian citizen of Kosovo. What it meant to be under the protection of the government in Belgrade. So I come today, as I've come for the last 25 years, to look around and see what remains of that memory among the younger people, those who are under 25, those who are under 30, which I think now makes over 50% of the population. And these young people have no memory of their own about what life was like in Kosovo under the dictates of Mr. Milosevic and the government in Belgrade. So for me, Reçakut represents a conversion, a movement into what Reçakut represents today. What does Reçakut represent today? To me, it represents what the Republic of Kosovo has been able to do in the last, since 2008. What is that? My math is pretty poor, but it's not too many years ago. This was not a place where we could talk about how wonderful things are going in Kosovo. Today, thanks to the government you have today, thanks to governments you've had in the past, Kosovo is an incredibly success story. It is now, in my opinion, the most successful democracy in Europe, if not in the world.
freedom of speech, freedom of press, freedom of religion. You name the freedoms, they're all present in Kosovo today. And I have nothing but criticism for those who do not recognize that. This is a vibrant, young country that in just a few years since independence have turned it into a real working democracy that should be welcomed into every institution in Europe and in the world. And unfortunately, we haven't quite reached that point yet. It's coming though. So that's what Reçakut means to me. The transition from what was here, what life was like for Albanians living in Kosovo back then, and what life means for Kosovars living in Kosovo today. Of all ethnicities, of all religions, this is a totally democratic country, and I'm very proud that I had a very, very small part to do with what this has become. So, I come this year, and I have to tell you that the ceremony of today is very different from what it has been in the past. I've never seen so many Secret Service men protecting our arrival at the various points of the schedule. I've never seen, as I say, so many people from the central government, nor so many ambassadors from allies and friends of Kosovo. I wish there were more ambassadors here. There's still a few countries in Europe that haven't quite picked up on what a success story Reçakut is and Kosovo is. As I was walking up the hill, as you can see, I don't come with notes, I just talk. As I was walking up the hill behind the minister and the president and the other dignitaries that are here today, almost invariably when I've been here, a little girl comes up to me, and a little girl came up to me today and gave me an envelope and a bouquet of flowers. And that always touches me. But this little girl, as every little child in this country now does, spoke English to me, welcomed me, thanked me for coming, and then she gave me an envelope. And in it was a picture of me at the same place 10 years ago or something like that. And inside was a letter as well as this picture. And it was describing how her grandmother was there and met me 15, 20 years ago. And her grandmother had been telling her over the years about what Reçakut meant to her and what it means to Kosovo. And I want to just mention the girl's name. Her name was Arlinda Sinata. Maybe 8 years old, maybe 10 years old, and like all children in Kosovo, incredibly polite, incredibly speaking English, and just a delight to meet her. And I want to mention her name because she represents so many children I've met in this country. And what this particular memorial service represents to me is a chance for the young people here, those under 25 I consider young people, are learning something about the history of what Kosovo was before the war and what Kosovo has blossomed into after the war. So I want to congratulate all Kosovar Albanians in the room, all Kosovars of other ethnicities in the room, if there are any, and I want to say I'm glad there's ambassadors here today. I'm glad there's so many representatives of the central government. Up until 10 years ago, this was basically a ceremony provided by the Shërbimin municipality. And they deserve much credit for keeping the concept of Reçakut alive and letting the young people of this country watch on television today, I'm sure they are, that something about Reçakut is very special. As the mayor mentioned, 400 other massacres, none of which got the sort of publicity or the sort of exposure in the outside world as what was happening here. Reçakut, for a few reasons, was a moment in time when everything came together and the world learned about what was really happening in Kosovo. Like I say, I played a small part in that. I'm very proud of that. I'm always proud to come here. I love to see Reçakut today, kids smiling, everybody smiling, living a normal life, going about their work as they should, kids going to school. This was not the situation 25 years ago.
So I thank you all for coming. I thank you all for listening to my words. I really wish I can come here for another 25 years. Unfortunately, time has its cost, and I'm really proud to be here, and I thank you all for being here too. Thank you. Faleminderit edhe një herë zotëri ambasadorok. Të nderuar pranishëm, në vazhdim do të ftoj për një fjalë rasti zotëri Adep Ramadani, kryetari i fshatit Reçakut. Nderuar të pranishëm, zënja dhe qytetarinë. Në emër të banorëve të fshatit Reçak, ju falenderoj të gjithëve që sot jeni këtu, për të na lehtësuar dhimbjen dhe për të nderuar martesën tonë, të vrarë në masakrën që është përditshëm botën. Me këtë rast, falenderoj Presidenten e Republikës së Kosovës, Kryetarin e Kuvendit, Kryeministrin e Republikës së Kosovës, Zotrin Akademia, përfaqësuesit diplomatik nga shtetet tona anike, udhëheqësit tanë nga fakt, kryetarin e komunës së zhvillimit, Zotrin Çemaj, përfaqësuesit e organizatave të luftës veteranëve dhe invalid të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Falënderim të përhershëm dhe mirënjohje të përhershme për qytetarin tonë të nderuar, mikun tonë të madh, Zotrin Walker. Ambasadori Walker në punën dhe angazhimin e tij dëshmoi për masat e krimeve të tmerrshme, kundër njerëzimit dhe projektin genocidial të Serbisë ndaj popullatës së pambrojtur shqiptare në Kosovë. Kjo çoi deri tek një ngjarje më të rëndësishme historike në Kosovë, që ishte edhe intervenimi i NATO-s. U jemi mirënjohës të gjithë atyre që e kanë rrezikuar shumë, madje edhe jetën e vet, për ta dëshmuar prioritetin për krimet e regjimit të Miloševićit që kishte për qëllim zhdukjen e shqiptarëve nga trujat etnike. Me vërteta nuk mund të fshihet pavarësisht se Serbia vazhdon të mohojë masakrat e kryera në Kosovë. Aq me fakt masakrën e 15 janarit 1999 në fshatin e Reçakut. Për shkak se deri më sot zyrtarët sërbë nuk kanë kërkuar falje për krimet në Kosovë, ne shprehim revoltën dhe deklaratat të politikanëve sërbë, të cilët mohojnë këtë masakrë. Ne nuk do të ndajmë se kërkuar e drejtësi që Serbia të përgjigjet për këtë masakrë. Vazhdojmë të kërkojmë me ngull që të gjithë kriminalet e luftës nga shteti i Serbisë, që zyrtarët e forcave policore, ushtarake, paramilitare, të rregullta apo të parrregullta të Serbisë të vihen para drejtësisë. Serbia do të japë llogari për krimet e kryera në Kosovë, që të ketë drejtësi për krimet brutale, që genocidi ndaj popullatës shqiptare të mos harrohet dhe të mos përsëritet askund tjetër. Familjarë të nderuar, sot bashkë ndajmë dhimbjen dhe krenarinë. Gjithmonë kujtojmë sakrificën e banorëve të fshatit të Reçakut dhe nuk harrojmë kurrë gjakun e verbër për liri. Asnjë ditë nuk na kalon pa dëgjuar 15 janarin e autot të vitit 1999, kur mëngjesi në fshatin tonë zbardhe në ndërtimin e hekur nga forcat e armatosura të Serbisë. Sulmi brutal në fshatit me armatim të llojit të ndryshëm nga distanca, pastaj futja në fshat me këmbësëri për të vazhduar terrorin shtëpi për shtëpi, lau të vrarë 45 shqiptarë të gjithë cilët e të armatosur. Kjo masakër u bën pikë e së vërtetës së popullit tonë deri dashës, mbi të cilën shteti serb po kryente gjenocid. Sot kur nderojmë martyrët tanë dhe të ndjetuar në masakrën e Reçakut, kujtojmë edhe luftën tonë të drejtë të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe dëshmohet që
po atë ditë dhe ditët kritike në vend, duke u sakrifikuar që kemi i kryer në Reçakut të mos fshihen. I përjetshëm qoftë kujtimi për martyrët dhe dëshmorët e Reçakut, lavdi të gjithë perëndëve për ligjit. Faleminderit zotri Ramadani, të nderuar pranishëm. Në vazhdim, Orkestra Harkore e Filharmonisë së Kosovës me dirigentin zotri Bakia Shari do të performojnë me disa pika artistike.